Kryesh Kryeministri Sali Berisha dhe dhëndrejtia Marber Maltezi do të vijojnë të hetohen në arrest shtëpie. Edhe këtë të marrë, gjykata e posaçme apelit vendosi të lërë të pandryshuar masat e sigurisë, duke rrëzuar kërkesat e tyre për hetim në gjendje të lirë. Avokati i Kryeministrit Sali Berisha tha për mediat që SPAK po kryen veprime që nuk lidhen me hetimin. Një koment e pati edhe për humbjen ose jo të mandatit të deputetit. Hajde të shpjegoni ju edhe unë bashkë se ç'është kjo estradë juridike që këta po zhvillojnë. Zoti Berisha mandatin e ka dhënë populli dhe zoti Berisha nuk mungon në kuvend për shkak të mungesës dëshirës tij. Siç e kërkon kushtetuta që thotë kur mungon pa arsye. Kjo është e disata kërkesë për zëvendësim të masës së sigurisë bërë nga ish kryeministri Sali Berisha dhe Jamar Bromaltezi në të dy shkallët e gjykatës së posaçme. SPAK po jeton ata me dyshimet se janë përfshirë në korrupsion në privatizimin e kompleksit Partizani, akuza që janë mohuar nga Berisha dhe dhëndriti.